pas miratimit të buxhetit për vitin 2021 në Kuvendin e Shqipërisë me 84 vota pro, 14 kundër dhe një abstenim, kemi pasur edhe një reagim nga ana e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili me anë të një postimi në Twitter shkruan: "Përfituroni një qeveri që punon për njerëzit, që jep ndihmë financiare për çdo familje, një qeveri që ka një plan kundër pandemisë, që investon tek shëndetësia. Pas 7 vitesh plot dështime, kur ama vetëm e shkatëroi ekonominë dhe shëndetësinë, shumë kush pret të mendoj që nuk mund të jetë ndryshe, por e vërteta është se mund dhe do të jetë ndryshe, pasi bashk do e bëjmë realitet." Ka qenë ky reagimi i kreut të Partisë Demokratike, por ka pasur më njëherë një përgjigje nga ana e kryeministrit. Tashmë, siç jemi mësuar në postimet e tij, shohim me një batut duke postuar fillimisht me anë të një foto e postimin e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe duke e shoqëruar me mbishkrimin: "Përfituroni dhe një kryeminist që flet në gjumë dhe flet në këmbë." Kanë qenë këto shkëmbime që kanë pasur edhe lidhur me këtë çështje në profilet zyrtare në Twitter të dy liderët, kryeministri dhe kreu i Partisë Demokratike.